Mirë mbrëma miqë të Telesport, jemi përsëri në studion e emisionit Prognoza dhe këtë të premte për të folur tashmë për le të themi për zgjedhjet e Federatës Shqiptare të Futbollit. Do të flasim pikërisht për dy kandidaturat që kanë shpallur tashmë platformat e tyre, është zoti Armand Duka, presidenti aktual i cili rikandidon për një post të 5 dhe njësisht është dhe një deputet i Parlamentit Shqiptar që vjen nga radhët e Partisë Socialiste që ka shpallur kandidaturën pikërisht zoti Bashkim Fino. Të dy kanë le të themi kanë shpalosur platformat e tyre, ndërkohë zoti Fino ka publikuar edhe disa skandale që lidhen me Federatën Shqiptare të Futbollit, janë disa shoqata të cilat janë fantazëm dhe nuk rezultojnë të regjistruara në gjykat, por që janë antare të FSHF-s dhe kanë të drejtë vote për presidentin. Për këto dhe për kampionatet e huaja do të takohemi vetëm pas pak. Sigla dhe rikthehemi në studio. Miqë të Telesport, jemi rikthyer përsëri në studio tashmë me kolegun ton Alfred Leshi, i cili është i ftuar i përjashtëm i kësaj studio. Mirëseret, Alfredi. Mirë se u gjetëm, përshëndetje. Kemi hyrë në fushat zgjedhore tashmë, po duket nga ato fushatat politike se sa fushat për kandidatin për president të Federatës Shqiptare të Futbollit, një fushatë ashpër le të themi dhe të dyja palët janë vendosur në frontet. Në fakt, për nga jehona e këtyre zhvillimeve që i përkasin, si thua, strukturave drejtuese të futbollit shqiptar për 4 vite të ardhme, kemi të bëjmë ndoshta edhe një eklipsim të çështjeve politike të ditës që në zakonisht në vendin tonë janë primare. Këto të thotë që futbolli është vërtet ajo loja magjike që ngërthen interesin e shumë, jo vetëm të atyre dhe tifozve të flak, dhe themit skuadrave respektive, apo të kontares, por edhe të opinionit që del në plan të dytë, opinionit futbolldashës. Kemi të bëjmë një vërtet, si shtatë ju, një duel të ashpër, ndoshta në 16 vitet e fundit me duel real të vërtet, ku fitusi nuk dihet, sepse në 4 mandatet e shkuara, kemi patur një kandidatur, po themi, shumë potenciale, si që ishte presidenti aktual Armand Duka, dhe rival të tjerë që më shumë kanë qenë letër se sa kanë qenë real për nga mbështetja që kanë patur dhe është vërtetuar. Plus kësaj kemi të bëjmë me një qasje, si thua, është pak nga ana e kandidatit për të presidentit për të rizgjedhur Duka, është, si thua, ka një qasje për të parë kundërshtarin rivalin si një prurje të politikës. Me gjitha të unë do thoja që gjithkush ka të drejt kandidoj, aq më tepër në futbol, cili përket të gjithëve, dhe do të thoja që kjo garë, duke parë zhvillimet e momentit, mendoj që do tjetë e nxehtë, por jo atë shumë në mjedisin, si thua, është publik, por në rrogoz në ato kontaktet e direkte të shkurtra mes qoftë presidentit Duka me antarët e vetë që i ka sot, qoftë zotit Fino me mbështetjen e tij, cila ndoshta nuk do të jetë në, si thua, publike, por mendoj që në tavolinë ose në mjedisa të tjera është e konfirmuar tashmë. Fakt, zoti Fino ka publikuar disa, le të themi, shkresa zyrtare, në fakt janë kthim përgjigje nga gjykata e rrethit gjyqësor të Tiranë, e cila fakton që 11 shoqata së bashku me 4 shoqata të tjera së fundmi nuk janë antare, pra nuk janë të regjistruara në gjykatë dhe praktikisht e bëjnë të palishëm votimin e tyre për zgjedhjet e kreut të Federatës Shqiptare të Futbollit. Si e komentoni këtë zhvillim të fundit që në fakt përbën një skandal vërtet për futbollin shqiptar? Jo, më kotu më përpara thashë se tashmë kemi të bëjmë një garë reale, sepse kandidati për president zoti Fino që vjen nga radhët e Partisë Socialiste është deputet i majorancës qeverisë, edhe pse ka dhënë, si thua, ndërhyrje nga funksionet partiake që ka qenë sekretar organizativ. Është munduar që ta kapë në fillim deri në përbrirësh. Pra të nis, si thua, fushatën e tij, jo vetëm duke lançuar platformën për punët dhe si thua që do bëjnë 4 vite të ardhme që do zgjidhet president, por duke nënvizuar ato gjëra të paligjshme në Federatën Shqiptare të Futbollit që tashmë siç po rezulton edhe mediatikisht, por edhe në bazë të përgjigjeve siç thatë ju të gjykatës Tiranës, kemi të bëjmë me disa shoqata fantaz të paregjistruara që do thotë detyrimisht të paligjshme. Dhe kjo do thotë që ato shoqata kanë votuar dhe kanë zgjedhur, si thua, struktura drejtuese në një farmasë të paligjshme në mandatet e shkuara, sepse ato kanë votuar dhe në mandatet e shkuara, nuk është se janë votuar, kanë vite që funksionojnë. Pikërisht pra. Dhe ndoshta mund të themi që presidenti ose nuk ka qenë, si thua, i paligjshëm sepse ka fituar me rezultate thellë mbi 50 e 60-0, si thua, por aktualisht duhet çumtuar me detaje kjo gjë dhe e mirë është se kandidati Fino përmes klubit flamurtarit, administratorit Sidani Drizi, e ka dërguar çështjen në prokurori tashmë për t'i dhënë, si thua, përgjigjen ligjore të çështjes. Nëse këto shoqata janë vërtet të paligjshme, ashtu siç
pretendohet deri tashmë dhe nga Federata Shqiptare e Futbollit paktën nuk ka patur një sqarim ezalues dhe bindës në këtë drejtim. Për mua nuk duhet marrin pjesë në zgjedhje sepse automatikisht më shumë se sa ndërhyrja politike si thua që pretendohet nga pala e Dukës, nëse këto 12 shoqata do të votojnë, atëherë detyrimisht rezultati do jetë jo i drejtë. Ka pasur në fakt edhe një zhvillim të fundit, zëdhënësi për shtypi i UEFA-s ka deklaruar që do të monitorojmë hap pas hapi procesin e zgjedhjeve të presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe ditën e zgjedhjeve do të dërgojnë delegat posaçëm pikërisht për këtë proces dhe ka thënë që do të ketë tolerancë zero nëse politika ndërhyn në futboll. Si e komentoni këtë zhvillim? Kjo deklaratë, për mendimin tim, është si thuash në aspektin makro të problemit, sepse UEFA dhe FIFA gjithmonë dihet që mbrojnë anëtarët e vetë, kjo është sankcionuar edhe në statuset e tyre, ndërhyrja politike konsiderohet absolutisht e papranueshme dhe si thuash nuk tolerohet, por për momentin mendoj që Zoti Fino ka nisur në rrugën e duhur në këtë drejtim, qose do thonin që para 8 vitesh ishim në pozita tjera kur aso kohë Partia Demokratike në pushtet, si thua, nisi një fushat paraprake për të kontroluar, si thua, aktivitetin e federatës me aspektin financiar dhe atëherë mori një goditje të rëndë nga UEFA paraprakisht, si thua. Tashmë, Zoti Fino qoftë edhe denoncimin që ka bërë për Federatën Shqiptare të Futbollit për shoqatat fantazm, siç pretendohet, e ka bërë përmes një antarit Federatës Shqiptare të Futbollit, siç është flamurtari. Pra në këtë drejtim, mendoj që Zoti Fino është treguar, si thua, vërtet i zgjuar në mënyrën se si po e trajton çështjen. Dhe mendoj që deri në ditën e fundit nuk do ketë probleme të ndërhyrjes politike të dukshme. Unë e thashë më përpara, kjo fushat më shumë se sa publike, do jetë një fushat nën rrogoz që do zhvillohet, si thua, me llogari shumë të sakta, sepse mendoj që fituesi duhet ta ndajnë, si thua, pak vota, jo si në të shkuar nuk diskutohet. Në këtë drejtim mendoj që UEFA ka thënë ato që mund ta thotë për çdo antar të saj, pra për çdo federat, dhe mbikëqyrja e procesit zgjedhor ditën e asamblesë zgjedhore që do bëhet në Durrës, pra me 7 të shkurt, mendoj që është piktakimi kryesor i UEFA-s me këtë proces, sepse pikërisht aty do mund të ndodhin dhe incidentet kryesore, siç do të jetë do votojnë apo s'do votojnë këto shoqatat si fantazm, mbetet për të parë qëndrimi ligjor, si thua, i qofti prokurorisë, qofti gjykatës Tiranës, dhe deri në atë ditë mendoj që nuk do ketë përplasje që të ketë të tilla valenca, si thua, që ti jepen ngjyrime politike, sepse dyja palët, pathën Fino e ka nisur, si thua, duke qenë i barazë larguar nga qasja politike. Tërko, në fakt një luftë frontale ka nisur edhe në, le themi, nga antarët e vetë federatës, që janë, kryesisht janë bashki, të cilat ka në përëmsi klube futboli dhe që kam pasu përplasje me administratorë që po ato veti ka nëmëruar, pra disa administratorë klube që kanë deklaruar dorëheqen, ka presione, ka një loj zhvillimi dhe duke sigur gare më mërën për masa të tila. Unë e thash dhe në fillim që kjo gardë, dhe më thënë, ka rritur të eklipsoj edhe politikën që është diçka që ndodhë shumë rallë në vendin tonë. Kjo do të thotë që kemi të bëjmë tashmë me dy logore të pozicionuara qartë. Në njërën kra është presidenti Duka, i cili ka, si thuash, pushtetin, sepse është presidenti aktual, si thuash, dhe i ka gjitha nën kontrol, ka dje tashmë, si që janë disa kluben superiore, ose ndoshta pjesa kryesore e kluben superiore, së në pështetës e Dukës, sepse edhe i kanë propozuar, edhe kanë dalë me qëndrime publike në pështetje ti. Me gjitha të, unë mendoj që diferenca do të bëhet e skuadrat e kategorin inferiore, duke patër parasysht të kategorin e partë, kategorin e dytë, sepse shumica për tyri janë dvarëra nga bashki që kanë krye bashkia kësocialist. Dhe nga informacionet e mija, pas qka se nuk thuët, dhe thëmi që shumica e delegatëve në asamblenës gjithore do janë vetë kryetarët e bashkive, sepse një urdhër i tillë është dhënë patë nga qendra. Kjo do të thotë që vërtetë politika është është distancuar, por e thash më përpara që gjithë shka zhvillohet në rrogoz me kontakte drejt për drejta dhe llogaritë bëhen, mendoj do jetë një fushat që do jetë ku do jetë e panishme edhe paraja, pse mos të themi, që në qofë se do të themi do jetë një fushat e korruptuar, të dy kandidatet do të investohen edhe financiarisht për të marrë votën, qofte atyre
të dyzuarve për të votuar, qoftë të kundërshtarit, sepse llogaritë e thash do jenë shumë minimale për të shpallur ose. Do ishte një proces, është një proces kompleks ky. Ndërkohë nga ana tjetër është zoti Duka i cili ka filluar të mediatizojë arritjet e tij, qoftë në prezencat e tij publike, në intervista me gazetar sportiv në emisione sportive, por qoftë edhe me aktivitete ndryshme, duke pasur parasysh edhe nisjen e punimeve për shtëpinë e re të Federatës Shqiptare të Futbollit, njëkohësisht dhe ndërtimin e një kompleksi me stadium dhe mini fushë futbolli. Si e komentoni këtë lëvizje të PR-it të zotit Duka? Normalisht zoti Duka përderisa ka 4 mandate, domethënë në krye të Federatës Shqiptare të Futbollit, detyrimisht do t'i bëjë hona arritjeve të tija, domethënë, sepse nuk mund të pretendosh që do bëj diçka nëse nuk ke një produkt, sepse nuk bëhet fjalë për një mandat, por bëhet fjalë për 4 mandate. Kjo do të thotë që dy rivalet kanë zgjedhur çështje të ndryshme. Nëse Duka po mundohet mediatikisht për momentin shikoj që ka, si thuaç, pjesën e luanit të përfaqësimit në media. Zoti Fino, jam i sigurt që ka filluar ato kontaktet kokë më kokë, si thuaç, në tavolinën direkte, duke i bërë llogaritë me laps. Kjo do të thotë që fushata do jetë vërtet e nxehtë në kuptimin e rivalitetit, sepse fituesi është e para herë ndoshta që nuk mund të parashikohet, po tjetë që të vësh bast, është shumë e vështirë që të vësh bast se cili do të fitoj. Megjithatë, presidenti Duka ka një produkt, duhet ta pranojmë, që në sidomos në 4 vitet e fundit, ku mund të evidentojmë qoftë shkuarjen e kontarës në finalet e Euro 2016, qoftë infrastrukturën sportive, të cilën e ka bërë me mbështetje politike. Dhe në këtë rast është momenti që të, si themi, kur presim shiritat e stadiumeve, themi që kryeministri ose majoranca momentale është e mirë, nuk ndërhyn futboll, ndërsa kur bëhet fjalë për të ripozicionuar, për të, si thuash, marrë mandatin e pestë, themi që politika tashmë po ndërhyn. Mendoj që këto janë, si thuash, janë dy fusha që nuk mund të bëjnë pa njëra tjetrën, dhe kryeministri e tha në gjatë inaugurimit të fundit të selisë së Federatës Shqiptare të Futbollit, e cila mendoj që është në, si thuash, një zhvillim i mirë, siç ka ndodhur për infrastrukturën. Është po, si thuash, federata po investon sigurisht, duke lënë në një anë që aty po zhduket një traditë, një histori, një legjendë siç është Dinamo. Kam parasysh që 8 milionë euro për selinë e Federatës Shqiptare të Futbollit, kur aktualisht i ka zyrat modern, do të thënë, tek rruga Elbasanit. Mendoj që për mendimin tim më mirë duhet ishin bërë disa fusha sesa të ishte bërë një seli. Në fakt është traditë shqiptare që shpinë kemi me rakë dhe për batut mund ta themi këtë që ndoshta federata e ka me rakë që kushdo që të jetë president pasardhës i zotit Duka, nëse do jetë vetë apo do të jetë zoti Fino, të paktën të sigurojë një shtëpi të re. Por ajo që është interesante janë platformat e dy kandidatëve. Sigurisht që zoti Duka vazhdon me ato që ai përmend më tepër, sukseset e tij, arritjet e tij sesa një platformë, le të themi, me ide të reja. Ndërkohë zoti Fino ka shprehur publikisht se do të investojë në ndërtimin e 5 stadiumeve të rinj ose më saktë do të rikonstruktojë, sepse një pjesë e stadiumeve në rrethe janë, por do të investohen për rikonstruksionin e tyre. Nga ana tjetër do të investojnë në, le të themi, në mini fusha, në fusha për stërvitje etj., por edhe ajo që është më e rëndësishme është ta kthejmë futbollin tek tifozët ose tifozët i bëjnë që të vinë në stadium. Si u duken platformat e dy kandidatëve? Zoti Fino ka kapur, si thuaç, ato pikat më të dobta të presidencës së Dukës. Tashmë nuk është një realitet që mund të mohohet që stadiumet janë boshatisura. Edhe pse do themi që cilësia dhe rivaliteti në krahasim me vitet e shkuara ka ardhur gjithmonë në rritje. Ti jemi realist, domethënë kemi tashmë luajmë në stadiume dhe në fusha, pak në kategoria superiore, luajmë në kushte vërtet optimale, por mungon ajo për cilin luhet futbolli, që është lojtari 12 ose siç thuhet ose spektatori. Në këtë drejtim mendoj që është pika më e dobët e presidentit Duka dhe që këtu rendimisht do dalim në përfundimin tjetër, përderisa tifozët nuk vinë në stadium, ata nuk kanë besim te ky produkt, te kjo lojë, sepse gjithmonë jemi mësuar të shohim në stadiume rezultate vërtet surprizë. Humbjet skuadrave kryesuese që shkojnë humbin 4 apo 5-0 me një skuadër që lufton për mbijetesë, ana sjellta. Në këtë kuptim mendoj që gjëja më emergjente që ka nevojë futbolli shqiptar është rikthimi i besueshmërisë tek ai. Në këtë kuptim zoti Fino është kapur mirë në këtë pikë, duke thënë që ai do jetë një president, por jo me si thuaç me fuqi të plota siç është aktualisht presidenti Duka, sepse tash më kemi të bëjmë me një federatë totalisht centralizuar. Ne jemi si thuaç koshient që edhe vendimet e komisioneve juridike janë të varura, nuk po them 100%, por në masë të madhe shumë
Mideja Oreksi i drejtuesit lart federatës. Dhe zoti Fino ka premtuar që do të menjëherë gjëja e parë do jetë transparenca dhe decentralizimi, qoftë kompetencave, qoftë i zhvillimeve të tjera. Ai ka pretenduar dhe me drejtë thotë që ka disa, si thua, klube klientelistë të federatës që arrin ta ndryshojnë tapetin, fushën e stadiumit edhe dy herë në vit. Kjo bëhet normalisht me lekë të federatës. Ka klube tjera që nuk e kanë parë këtë mundësi asnjëherë. Këtë drejtim mendoj që standardi i njëjtë për gjithë anëtarët e federatës është diçka që nën presidencën e zotit Duka nuk është arritur. Do arrit apo s'do arrihet në zotin Fino nëse zgjidhet president, kjo mbetet për të parë. Natyrisht ne gjithmonë jemi paragjykues, qoftë edhe si shqiptar që jemi. Megjithatë, parimisht gjithkush është për ndryshimin. Katër mandate janë vërtet shumë. Do thonim a ka mundësi për dorë më tepër zoti Duka. Natyrisht sepse po them po ti marr në çështjet e tyre, qoftë Duka si presidenti i futbollit, qoftë zoti Fino si antar, si thua i Partisë Socialiste, i Kuvendit Shqiptar, janë pak a shumë aty nëse zoti Duka është 16 vjet president i Federatës së Futbollit, zoti Fino është 20 vjet si thua ligjvënës i zgjedhur nga populli përmes siglës Partisë Socialiste. Që po ndërpres ka thënë që zoti Fino ka thënë do të kufizoj mandatin tim, pra në fakt duket absurde në realitetin shqiptar që një drejtues i lartë të marrë një nisën tillë, sepse nuk e kemi parë as në parlamentin e Shqipërisë, kemi 27 vite demokraci dhe asnjë nuk është marrë një nisëm që të kufizohet qoftë mandati i deputetëve, por qoftë edhe mandati i kryeministrit, pra të ketë një nisëm ligjore siç e kanë vendet e tjera përpara botës. Si u duket? Kjo për mua është vërtet për të përgëzuar, sepse ne po të marrim me demokracinë më të madhe të botës, siç është Amerika, presidenti i shtetit më të madh, më të fuqishëm të botës, zgjidhet me dy mandate, pastaj nuk ka drejt rizgjedhje. Megjithatë, ky është një rregull që nuk, si thua, nuk mohon përjashtimet. Në këtë drejtim mendoj që çdo kandidatur atë që ka për ta dhënë, o jep në dy mandate ose mund ta jap pas 4 ose 5 mandateve të tjera. Gjithsesi, kjo është një nga pikat e fortë të platformës zotit Fino, e cila për mendimin tim nuk është se do ndikojë shumë sepse klubet bëjnë llogaritë ato llogaritë vogla, si thua, e thashë më parë nën rrogoz, sepse gjithë kjo fushat, siç ka ndodhur në shkuarën, do zhvillohet në këtë linjë. Në fakt pa shkuar në publicitet duke i dhënë fund debatit ose diskutimit për kandidatët për president Federatës Shqiptare të Futbollit, një koment të shkurtër rreth atij që sot për sot le të themi mund të jetë skandali më i madh le të themi në sportin shqiptar, pikërisht në peshngritje me çështjen e Romela Begajt. Një koment shkurtër. Kjo është një njollë tjetër e radhës, ndër të shumta që ka marrë peshngritja shqiptare, i cili ka qenë me të thënë drejtën si thua krenaria e vendit tonë, sepse ndër vite ka shpallur kampion, jo Europe, jo bote ose nën kampione kështu me radhë me medalje të tjera. Si thua, përgjigja e parë që ka ardhur analizës që për mua do jetë dhe përfundimtare, sepse edhe analiza bëj jam i sigurt që do të rezultojë po kështu do me thënë në dëmë të peshkërcës Romela Begaj, është një kampanë alarmit qoftë, nuk diskutohet për Federatën Shqiptare të Peshkëngritjes, e cila tashmë me precedentet që ka duhet punuar vërtet qilizën, që ka të thotë që drejtuesit aktual duhet të hapin kraun për të tjerë që janë në gjendje ta bëjnë më mirë, por është një njohë edhe për vetë sportistën e cila e ka për herë të dytë këtë precedent. Tashmë e ka bërë me vetdije, është bërë në mënyrë të tërthort, apo si është bërë, kjo është një çështje tjetër që i takon në situash mënyrën se si e menaxhon stërvitjen, përgatitjet, grumbullimet e tjera Federata e Peshngritjes, e cila nuk ka një staf si thuaç mjekësor të specializuar për sportistët tanë që garojnë në arenën ndërkombëtare. Fakt do të presim zhvillime të tjera për sa i përket kësaj çështje, në fakt një problem, një skandal i madh, por këtu përfundojmë pjesën e parë të emisionit dashur miq, shkojmë në publicitet dhe rikthehemi tashmë për të folur dhe për të bërë prognozën e kampionateve dhe ndeshjeve më të rëndësishme në kampionatet europiane. Ain't no stopping it. Let the games begin. Woo!